Kryesuesi i Komisionit të Këshillit Ndërministror për Kompleksin Memorial të Prekazit, një herë është zëvendës Kryeministër Fatmi Limaj, premtoj për kraje për përfundimin e projektit dhe kompleksin Adem Jashari, e quajti vend të shenjt për shqiptarët. Ne besim fort që nuk ka gjë më të rëndësishme për ne, si trashëgimi e jona historike, se sa kompleksi Memorial Prekazit. Ajo është shenja lirisë unë, pjesë përndashme jetës unë, krenarisë, dhimbjes, vujtjes, gjithë atësaj që ka përpretu Kosova, thjeshtë, Prekazin është vetë historia e rrugëtimit të kombit tonë. Pjesë e këti komisioni do tjetë edhe kryetari Skënderajt Bekim Jashari si përfaqësuesi kësaj komune. Jashari thasë se kompleksi nuk po regulohet tani vetëm pse ai është kryetari kësaj komune, teksa thasë se deri më tash në Prekaz janë investuar afro 7 milion euro. Nuk besoj që ka bëjt lidhet me mu si kryetari, po më ishte apo më sisha, nuk ka pas ligjë të veçantë për kompleksin, ligjë është ban fund vitit që shkoj, dhe unë e kam thonë me miratimin e ligjin parlament që jam shumë i bindu dhe i sigur që qeveria ka me fillu punën me fillim vitit arshëm dhe kështu ndodhi. Për ndryshe, pjesë e këti komisionin dhe të tjera është do tjene edhe Ministri Infrastrukturës Palekaj, Ministri Kulturës Kujtim Gashi dhe Ministri Tregtis Endrit Shala.